Prej kohësh ura Mesit një nga atraksionet më të mëdha në Shkodër dhe vizitueshme nga më shumë se 3000 turistë çdo vit, ka filluar një degradim të madh, sipër nga dëmtimi I parmakëve, prishja e kaldrimit të tjerë. Rreth 5 vite më parë, përmes një bashkëpunimi të drejtorisë rajonale të kulturës kombëtare dhe operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, u bën mundur ndriçimi I këtij monumenti, por nuk zgjati shumë, pasi personat keqbërëse vollën dhe dëmtuan sistemin e ndriçimit. Një prej banorëve të zonës së postribës, Gjevdet Karmaj, I kërkon institucioneve përgjegjëse që të marrin masa për riparimin e kësaj ure dhe vënjen para ligjit të personave që e shkatrojnë pronën publike. Për urën e Mesit është shpenzuar rreth 100 sa milion lekë. Edhe u bën një punë jashtëzakonisht e pëlqyeshme, si për turizmin, edhe për komunitetin, edhe për qytetin e Shkodrës. Pra, ka kanë sistemi ndriçimit. Gjë më e bukur nuk ka kanë se ndriçimi në këtë vend. So vishin vizitor, mi e pa natën, ka që bukur, perl ka kanë. Kanë kanë dhombat në qëse, komplet, ona shrukës për të urs. Asni nuk e këzison, kush e për në të? Po duhet, pra, duhet me kanë dikush për gjithë. Ska fajmë o drejturi e rënole kulturës komëtore. Mo se arsharkujmë fajnë e soj. Aja munuat, sa ka mundësin, aja, se së mundje përbalojnë gjitha monumenteve të kulturës, me një me shu, se nuk I zjerë për gjepit e ta. Para, bashkia, njësi administrative, vetë publiku na do t'i ruajmë. Që e kanë punë skemin tu, edhe I kanë ro, e kanë dëmtu me që keqë. Por nuk e do në vetë. Ate edhe zotin nuk ka me në doshë, kush do në vetë në tonë. Se kja është kultura, është histori, duhet mi rujtë, si së të balit, se kja ka rrëth. 400 vjetë gati që është bo kja urë. Ndërhyrja e drejtorisë rajonale trashëgimisë kulturore ka qenë e vazhdueshme për riparimin e mureve të dëmtuar, parmakëve, njëkohësisht është pastruar ura nga vegetacioni dhe po ashtu edhe rrugët e saj lidhëse që shërbejnë turistëve. Ura Mesit është një pjesë e rëndësishme guidave të ndryshme turistike dhe për nga vizitat e treta në Shkodër, Baskalasër, Zafa dhe Muzeut Historik.